Kryetari i Komunës së Gjilanit, Lutfi Aziri, ka dalë në mbrojtje bizneseve gjilanase, disa prej të cilave janë mbyllur së fundmi nga ana e qeverisë, në arsyetimin se nuk janë zbatuar masat anti-Covid-19. Ditën e nesërme, Kryetari Aziri ka vizituar këto biznese, teksa tha se kjo është ndërhyrje në kompetencat e komunës, është anashkallimi Kryetarit të Komunës dhe Inspekcionit Komunal. Për këtë Aziri theksoi se po shqyrtojnë rasti nëpërmjet zyrës ligjore për ligjmërinë e ndërhyrjes. Kjo task force po vazhdon me shkaktu kokdhimbje. Denimet janë papërballueshme për operatorët ekonomik dhe për biznesin e vogël në Gjilan. Është ndërhyrje kompetencat e komunës, është anashkallim i kryetarit komunës dhe inspekcionit komunal dhe ne jemi të ndërtu rastin. Inspekcioni komunal është duke bërë ligjmërinë bazën ligjore dhe në afat sa më të shkurt ne kemi me leju aktivitetet dhe veprimtarit më normalizu në komunë Gjilanit dhe bëj thirrje apel që të mos ndërhyjnë tas forca në kompetencat e komunës, të mos ndërhyjnë pa koordinim me ne, të mos ndërhyjnë në asnjë mënyrë pa koordinim me inspekcionin komunal. Është ndaluar me ligj që policia me ndërhyjë me armë gjata apo të shkurta në lokale ku nuk ka inspekcion, ku nuk ka inspektor të shtetit, cilët janë të thirrur me e normalizu, me zbatu masat e IKSHP-s dhe me zbatu xhoba nëse ka nevojë deri në mbylljen e veprimtarisë. Sipas kryetarit Aziri, këto dënime janë të papërballueshme për bizneset e vogla dhe po bëhen pikërisht në kohë fushate. Një task force e cila me ekipe kontratë në vepër, në ratë parë, me kontratat përkohshme, ekipe trive dhe trejave që po morin detyra, në zbatim të masave, pa autorizime ligjore, ose nga mosnjohja, ose nga porosit. Po du me besu që nuk nga porosit, sepse policia e shtetit zbaton detyra dhe në këtë rast ata janë në shërbim zbatimit ligjit. Por task forca, pjesa civile, është jashtë autorizimeve, sepse zyra regionale e Avukut ka koordinu mënyrë të jashtëzakonshme mirë gjitha aktivitetet e komunës së Gjilanit. Anashkallimi i inspekcionit këtyre ditëve nuk ka shpjegim tjetër, po është presion fushat. Edhe ashtu ne krejt këtë angazhim që kemi bërë tash, jemi mundu me maksimalizu rolin tonë në kohë pandemie duke rritë shëndetin publik të qytetarve dhe shëndetin e ekonomisë. A i vlerësoj se dënimet e padrejta ndaj bizneseve të vogla do t'i refundojnë, sikurse edhe që do t'i subvencionojnë, sepse këto biznese si pasi rrezikojnë falimentimin. Haziri theksoi se përfundimisht duhet të ndalohet ndërhyrja e tillë e qeverisë në mesnat në jetën publike dhe jetën private, sepse kjo na dërgon drejt padëgjueshmërisë qytetare e cila nuk i duhet askujt në këtë fazë.